dashur televizionistë, ja ku i takojmë përsëri në diellin e 5 ditës. Sot në ftuar un kam Qemon. Ajo ka qenë pjesëmarrëse në emisionin Përpuqen, por tash më shlarguar sipas një vendimi të marrë nga produksioni i emisionit. Qemo, përshëndetje dhe kënaqësi që të kam në studio. Përshëndetje, mirë se gjeta, kënaqësi për ty që më ke në studio. Sigurisht kënaqësi e madhe. Mirë, Qemo, dua ta nisim bisedën me largimin tënd. Si e përjetove ti largimin, si ishte ai moment kur tu komunikua dhe e prisje? Po, e prisje. Po, them drejtën, unë e prisnja këtë gjë, se unë ka qenë horoskop jam Briciapi dhe jam një territoriale në zbatim. E prisnja, po nuk prisnja që të më vinte fundi nga titit, më ishnin pe tia. Nga titit, domethënë ti mendon se largimi yt erdhi për shkakun e titit? Apo ndoshta edhe grumbullimi i gabimeve tua të një pasnjëshme bën që produksioni të merrte këtë vendim? Na shi, nga titi unë u përvlova fare njërë, a i më dëgjë mua. Për që të jem kufitare a i sa gjduhet, unë mendoj që edhe Landi ka një qikfaj në largimin tim, se a i Landi ben si kur shesh ashu, pa a i ashu është. Landi, e kuptoj, po mirë që mo, tani që je jashtë, besoj shëgjërat me sy tjetër, me ndonë se mund të kesh në një përpuqje me njëri nga djemë të aty. O manë me, me këtë kesh përpuqje aty me Norin që më tje përfle gjumë se sa rizgjuar me, apo me titin që eshtë, hengë shalë dhe nështë titi. A ty edhe një terri që ishte. Terri, pra që mo, mos ndoshta për thua që ti mund kesh një përpuqje me terrin? Gjë, Qemon, mirë. E vërtetë është që terri është një njeri shumë i mirë, ishte njeri pozitiv. Edhe pse kishte ca flokë shu, bubla. E, të këndshme. Në delin e dështatës me. Po, terri duke qenë në natyrë bolshevike kadestrale sovjetike. Që më dëtojnë të... Po që mo, këshu fletë, këshu indien, këshu i të gjërat, janë ca gjëra që nuk shpjegojnë do të, nuk di që atë thotë që mo për këta. Mirë, po, që mo të kujtojmë që, kur ti hyre në emision, nuk ishe fare një orë me rrjetet sociale, a ishë më shumë me Instagram, ndërko që tani, vetëm në Instagram numëron më shumë se 100.000 followers, apo jo, duat të di se fansat se si e pritën largimin tonë nga përpuqen. Qemo... Me falë, me falë po që thëj ti Qemo a ka qenë pa gjumë se po ndjekë zgjedhjet në Amerikë. Shuko, Qemo pra e interesuar në zgjedhjet në Amerikë. Po, nga shi për fansat, po thëj e ti, që shë pritën. Fansat keq. Keq. E pritën shumë keq se Qemo në oqën në mënyrë të pa drejt për drejt. Nga emisioni, po s'ka problem, unë u them fansave që Qemo do kthehet më e fuqishme se kur, sepse Qemo ka vendosur të bëjë një deputete. Wow, Qemo deputete, po kjo është një super lajm, se një deklaratë shumë e fortë. Po është bombastik fare si lajm. Wow, portale do të flasin vetëm për Qemon, Qemo deputete. Po, do flasin, po... Unë do mere me shumë gjera në faktë. Diçka tjetër? Po, diçka tjetër përvec se do bënjëm deputete, ta shi njerë po mere me zgjedhjet, po mere me Trumpin. Me Trumpin? Po, me Trumpin se... Je pjesë e shtabit të Trumpit, Qemo, apo? Jo, unë jam të shtabi Bleonës. Ah, oke. Mos harë, se kushje ti? Unë? Nuk e kuptojnë Qemon ti, se Qemo është... Territoriale, jo ti, po ti të tërë ne, do me thënë, është si shpreje. Dhe përveç të tërë aktyreve, unë po merëm dhe me këngën time, do bëj një klip, një këngë të re. Qëfar thua, wow, Qemo këngëtare, po merët më muzikë, po qëfar këngë është, Qemo? A shiit, them drejten, unë vetëm titullin i kam gjetur, se për muzikën dhe për tekstin s'kam punuar iqë, po avash. Gjëse si është surprizua, sa? E, nga i diti me. Qëfar? Shumë e ka titullin të ndajime, supizuse. Ashtu, jo, nuk e dhja, por gjithësësi është shumë interesante. O, shumë. Mirë, që më plot surpriza sot, po unë duhet të të pyes, të kthejmë edhe njëherë të kemisioni. Ti tani, ishe vërtet homofobike, apo e bëje edhe për show aty? Gjonashi, që të jemë dekonspirative dheri në fundun, dhe me thene vërtet. Unë i kam shumë frikë gjalprin. Jo, se kisha aty. Jo, gjalprin e kam frikun, po si do mos a gjënësërin, po, se durë në fare që mo. Doja të thëja që vërtitje homofobike ndaj këture personave gay, biseksual. Po,
Po më thoi, te lidhe mun me një biçil seksual me? Po që thoi me nga ta ruaj me paru, pas taj nga shoku apo nga shoqja? Do më thonë nuk je fare d'akord. Jo, unë nuk jam për këtë gjera se të thash, unë jam territoriale kufizuse, edhe këshu është qemë, po dhe ti më pëlqen shumë se je kufitare komplet. Ashtu, po, se një duke, mirë. Me që të të pyesi qemë o ty, po ti, pse i quan djeli pas ditës të me? Kur erdha kishte në rje për jashtë, ishte plot me gati do vloj shiu për pak. Një pyetje shumë interesante që më, po do ta shpjegoj vetëm pas pak, pasi të mbyllim emisionin pa mirak, do ta kuptosh. Shumë mirë. Pyetja ime e fundit për ty është, a do ta rishohim përsëri qemon në përpuqja? Do të ketë një kthim? Qemo! Qemo, hasta la vista se qemo iku te klani. Wow, qemo, ke qenë se unë të surprizuese vërtet, unë të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që të kisha në studio. Faleminderit, unë jam shumë elokuente, prandaj. Dashur miq, kishte dielli pas ditës dhe për sonte, ne do të shihemi përsëri herën tjetër.